Zgjoheni shpeshherë në mëngjes me dhimbje koke. Kjo është arsyeja kryesore pse ndodh kjo. Nëse ndjeheni të trullosur, qoftë edhe pak kur zgjoheni, mund të pyesni veten nëse duhet të shqetësoheni. Të vjellat e pasershme në mëngjes nuk janë asgjë për t'u shqetësuar. Por nëse ndodh shumë shpesh, mund të tregojë një gjendje mjekësore themelore. Doktor Pauline Njos, mjek familje, drejtori edukativ, thotë se këto janë shkaqet më të zakonshme të vjellave të mëngjesit. Mund të jeni të dehidratuar. Ju mund të zgjoheni me marrje mend, shpesh trupi juaj ka nevojë për më shumë ujë. Kur nuk merrni mjaftueshëm lëngje, villni dhe zvogëlohet presioni i gjakut. Rezultati, truri juaj nuk merr mjaftueshëm gjak dhe ndihet i trullosur. Dehidratimi dhe të vjellat në mëngjes janë veçanërisht të zakonshme pas një nate të gjatë me pije. Mund të keni gjithashtu luhatje të sheqerit në trup. Sheqeri i ulët në gjak mund të çojë në marrëmendje në mëngjes. Kur nuk keni mjaftueshëm glukozë, sistemi juaj ngadalësohet për t'u mbrojtur, duke përfshirë edhe trurin. Kjo është një arsye pse mund të zgjoheni me marrje mendsh, madje edhe me konfuzion.